Në 1882-shin. Po shkenca ecën përpara. Ecën shumë përpara, jam dakord. Po sot, po në shkrimet e përpjekjes. Një artikull shumë interesant është dashuria prej gurit, dashuria prej reje, etos Lubonjës. Që rastin të përshëndes Fatosin dhe studentët e mi e pëlqen shumë këtë pjesë, kur e jap për literaturë. Dashuria prej gurit është dashuria për mëdheun. Atyre njerëzve që pranojnë të vuajnë të rinë këtu, po duan atë impaktin e alokimit ose duan të mos ikin. Dhe dashuria prej reje është atyre që ikin. Pra u bien disa lot në vendin ku ikin dhe sigurisht ndjejnë keqardhje, por përsëri kanë gjetur atë mënyrë jetese. Më thoni sot ku e kemi shqiptarizmin? Kur procesi jon po i përsëritet për fat keq shtetit më të ri të Ballkanit. Kosovarët po ikin të vdesin në lumen Tisa për të ikur në një botë më të lirë. Do ta trajtojmë në pjesë të tretë edhe çështjet moderne të nacionalizmit, po të nacionalizmit shqiptar. Pra është dëshirë, nuk është gjithmonë identiteti tek ajo periudhë, tek periudha e lëvizjes. Më bëri shumë përshtypje, një nga gjërat që mua më bëri përshtypje në libër. E përmenda pak në pjesën e dytë, në pjesën e parë. Ju thoni që ato pikërisht ato gjëra që ne kemi parë si kundërshtarët tanë, ju na thoni që në fakt na kanë ushqyer shumë në nacionalizmin shqiptar, helenizmi. Apo qoftë edhe faktori grek në vetvete. Edhe porta e lartë. Apo porta e lartë, e cila ka ushqyer shumë pikërisht shqiptarizmin, të themi, jo shqiptarin, por shqiptarizmin si ideologji në atë periudhë. Ma shpjegoni pak këtë. Si? Po, është vërtet, për shembull, për perëndorinë osmane, sidomos pas 1896, po edhe për para ka pas disa rast kur ishte e nevojshme për perëndorinë një zhvillim të tillë të shqiptarizmit, por po edhe nga filimet të vitet 1880 në Salname, për shembull, janë vjetar që kanë qenë shumë të përdor në për administratën edhe për të huaj që... Ishën vjetarë që kalonin konsulatave të huaja, në lidhje me raporte mbi popullsinë e zonave. Për shembull në këto Salname për vilajet e Kosovës, ose e Shkupit, ose Manastirit, Janinës, ka pas një pjesë e dedikuar mbi shqiptarët. Arnautët. Po, sepse në gjuhën turqisht, shqiptar është Arnaut, do të thënë edhe Shemsedin Sami Frashëri ka përdorur kur shkruante në turqisht shqiptar, por ishte me teorinë pelazgjike, do të thënë atje ka pas konceptin e kombin shqiptar, natyrisht si një pjesë e kombin osmane, po pa tjetër, po është e vërtet më duket se edhe në një mënyrë indirekt, për shembull zhvillimit e shkollat osmane, ose për ortodokset zhvillimit e shkollat greke, ka luajtu një rol me rëndësi, sepse kur jeni të edukuar, mund të keni një atëhere ide që ne formojnë një kombë, ose duhet të formojnë një kombë. Për shembull, vëllezër Frashëri kanë qenë veprimtar e shqiptarizmit, jo sepse kanë qenë bektashi, por sepse kanë studiuar në liceun Zosimea, ku helenizmi ishte një ideologji shumë i fuqishme, edhe ata më duket se është Midat Frashëri shpjegon për Naimin se studimet atje kanë luajtur një rol shumë e rëndësishëm. Po në librin tuaj keni një letër këmbim, në mos gaboj nuk ja kujtoj emrin, po me siguri do ju kujtohet me shembulli. Letër këmbim midis njërit për lindasve tan, janë i Vreto, në mos gaboj, ortodoks me nipin e tija. Është në librin tuaj. Dhe ai e ndjente veten si grek, dhe ndërkohë ai kishte qenë në një shkollë greke.
Dhe ju thoni pikërisht se ishte një shkollë greke, ai e kishte humbur sensin e etnosit shqiptar. Po. Ashtu. Janë të dy këto raste brenda, që ta kuptojmë këtë çështjen e ushqimit nacionalist shqiptar nga helenizmi. Po. Edhe pastaj ka pas shumë raste kur ky shqiptarizmi ishte krijuar jo në kundërshtim me helenizmin, por në lidhjen me helenizmin son. Edhe teoria pelagjike ishte një mënyrë për të shpjeguar lidhjet shumë të ngushme në midis të shqiptarëve dhe grekëve. Diçka me interes që Nathalia sjell në librin e saj dhe që unë mendoj që është një zbulim për historiografinë shqiptare, e cila për mua deri tani, domethënë, ka punuar shumë pak dhe për fat keq unë mendoj që historia e shqiptarëve nis në 1912-ën. Nëse ne do i pyesim 99% të shqiptarëve kush ka qenë bashkiaku i Tiranës në 1910-ën, shumë pak veta do ta dinë. Jo te Natalin për Parisin kush ka qenë në 1960-ën. Dhe edhe mos ketë qenë kryeqytet, ka qenë në Hije apo Kazat, diçka po duhet ditur. Problemi me historiografinë tonë nacional komuniste që ne zhvilluam në Shqipëri është se ne e nisim historinë tonë në 1912-ën, apo më saktë e mbyllim aty me heroizmin e Skënderbeut. Ta pashallarët me Ali Pasha edhe me Bushatli i shqiptarizojnë, edhe marim këto për mua manipulimet në disa raste të Pokovilit, i cili Karamahmud Pash Bushatin e tregon sikur ka bërë edhe një farë lidhje ilirike, në një kohë që Jak Marksuan, nëse se ngatroj emrin, që ka qenë konsul i Venedikas në Shkodër, thotë ai shkoi në Malezi për të kërcënuar malezezët se do sulmonte Kotorin edhe Budvën, do merrte hak për beun e Tunizit. Gjithsesi dalim te puna këtu. Do të them një kontribut shumë me rëndësi që Nathalia jep në këtë libër është që përveç se që tregon që shqiptarizmi në disa raste u zhvillua paralelisht me helenizmin, për shembull ndoshta thimi Mitko, ku mbledhën shqiptare e ishe shqiptarët një nga degët e helenizmit apo e grekërve, është për mua domethënë ka qenë një zbulim shumë i madh koncepti musliman i shqiptarizmit me gazetën Yurek edhe me Yurek që do të thotë zemra, me Arif Hikmetin apo Dorës Sos që kanë qenë në Istanbul, ku edhe te këta veprimtar domethënë Arnautlëku apo arnautizmi shihi si një nga nëndegët e osmanizmit. Dhe për mua kjo domethënë rrym ka qenë shumë e fuqishme në Shqipërinë muslimane. Kush lexon për shembull kujtimet e Hafiz Ibrahim Dalliut, do të shohë që thotë kjo po kujtimet janë shumë të rëndësishme për ndërtuar. Ne diskutojmë aspektet shkencore të problemit, jo me kujtimet e mësionit, ka thënë kështu Ibrahim Dalliu, ka thënë kështu. Jo, po edhe kujtimet edhe kujtimet e njerëzve. Një minutë deri tani, kujtimet janë edhe dokumenta, një dokument arkivore ka edhe një subjektivitet. Pa diskutim. Por shkalla e saktësisë është shumë e lartë se sa kujtimet janë subjektive. Jo, është ndryshme. E një historian duhet të marrë në konsideracion të gjithë burimet. Pa diskutim, përpara një dokumenti zyrtar, të marrësh një kujtim. Zyrtar, por zyrtar mund të edhe falsë. Zyrtarët janë varen shumë nga rrethanat politike. Ju për shembull përmendet këtë buletimin e shkencave shoqërore. Unë kam një problem shumë madh me këtë historiografinë tonë nacional komuniste. Ne, domethënë kjo historiografi jo vetëm që ka gënjur për 50 apo 60 vite me radhë, po ka ndërtuar disa mite, të cilat unë shoh janë shumë të forta kur shkojnë në Kosovë dhe në Maqedoni, për shembull miti i gjuhës, ekziston ky mit që i mësohet fëmijëve në shkolla, i thuhet turqit nuk na lejonin të mësonin gjuhën shqipe. Kurse nëse dikush lexon dokument, lexon për lindjen e Shqipërisë të viteve 1913, Mihal Gramena thotë ky popull nuk do më mësoj këtë gjuhë, thotë. Edhe thotë ti thoshe shqiptarëve mësojeni gjuhën shqipe, thoshin ikmër me gjithë këtë gjuhë, thoshin. Apo kemi Thanas Floqin që thotë tani që e bën Shqipërinë duhet me bërë shqiptarët, thotë në përlindjen e Shqipërisë. Ama ne nuk i përdorim këto fakte sepse këto shkojnë kundër kombit. Problemi me shkollën historiografike zyrtare që ne kemi padur në Shqipëri, e cila është edhe shumë dominuese sot e kësaj dite. Një sekond, Alban ta mbaroj. Dhe unë e pash kur u bë ky konflikti me Maqedoninë, ku hidheshin teza maqedonët janë kombiri e ne jemi kombi vjetër, biles doli një deklaratë për shtym nga qendra albanologjike që i çonte shqiptarët me ilire, me pellazge e ku digjon tjetër.
është që ky kombi është kthyer në një farë zotit të këtij modernizmit të shtetit kombëtar, dhe kur njerëzit flasin dhe mundohen që ta shohin se si kanë qenë gjërat në realitet, u bë kjo gjë që po shkruan ti është e rrezikshme, se do na akuzojnë grekët apo serbët, sigurimi turq apo sigurimi grek. Problemi është që duhet të shihet historia siç ka qenë, nëse jemi me të vërtet historian serioz dhe duam dhe e kemi zhveshur vetën tonë nga këto paragjykime që i takojnë një shekull të kaluar. Olsi gjithmonë hap shtigje pa fund për të bërë debat, por duhet të kalojmë, është dhe i mençur, zgjedh gjithmonë momentet e fundit që të kalojmë publicitet dhe mos kemi mundësi të kthejmë përgjigje pastaj. Okej. Publicitet do i kthejmë përgjigje Olsit pastaj. Mirë, kemi ardhur në pjesën e fundit të emisionit dhe kënga që sapo dëgjuam në fakt i përket nacionalizmit modern shqiptar, sepse unë kisha parashikuar të futeshim në këtë pjesë të fundit dhe tek ky diskutim, por përpara kësaj ma kërkove fjalën Egro në fund pjesës parë, përpara se ne të vazhdojmë këtë pjesë bisede. Jo, Olsi e mbylli diskurin, tham që do i kthenim një përgjigje Olsit për atë kombin që po shtyp identitetet e tjera, apo jo, kjo ishte paka shumë diskutimi. Kombi u kthye paka shumë në një farë zotit të modernizmit, zoti i modernizmit. Ishte edhe kjo kënga e Vaçezelas, nëse nuk jam gabim, apo ato këngët e atia, por ty Abdhe, se e kam harruar emrin, se e kam paturën, dhe Abdheu domethënë në kohën e komunizmit u kthye në një farë zoti, ku tregoj me qi edhe me male, dhe normalisht ky zot kishte edhe pejgamberin apo profetin e tij, që ishte ai njeri që i hoqi edhe fen këtij vendi, Enver Hoxha. Kjo ishte ajo, domthon përmbyllja e asaj që po thoja. Po nëse tani jemi në një kohë tjetër të le të themi të një lloj nacionalizmi modern. Unë e thash pak, jemi në një lloj entuziazmi kështu kombëtar për shkak të zhvillimeve gjeopolitike, për shkak të situatave që nga çlirimi i Kosovës edhe deri këtej, domethënë, deri në ditët tona që po flasim. Ti vazhdon ta shikosh prapë me këtë, le të themi, zotin modern që shtyp këto. Si besimtar në Allah që unë besoj që ka një zot më të madh se sa kombi. Jo, mirë, pa diskutim. Unë të thash beson që ky është zoti apo jo. Jo, kam një farë, domethënë, meqense po flasim nga ana historike, nacionalizmi si një forcë në të gjithë botën ka qenë një forcë e cila ka prishur shumë identitete të tjera. Meqense në pjesën e kaluar të emisionit Eva përmendi, tha që mund të krijohet kombi edhe pa shtet, mua më erdhi ndërmend një leksion që kam dëgjuar në Firenze përpara disa muajsh nga Larry Wolf, autori i librit Venice and the Slav, dhe ishte një prezantim shumë i bukur për Galician. Galicia pas ka qenë një krahin diku në Austrinë e sotme, e cila në shekullin e 19 deri në fillim të 20-it, pas ka patur edhe aty një farë rilindje, siç kanë qenë këta rilindasit tanë, një farë nacionalizmi ku Larry Wolf kishte bërë një research, një kërkim shumë detajuar, tregonte që nacionalizmi galicianëve kishte arritur deri aty, sa që ata flisnin për kafshët e Galicias, për botaninë e Galicias, për folklorin e Galicias e tjerë e tjerë. Ama ç'a ndodhi me rënien e perandorisë Habsburge, Galicia u nda ndërmjet Polonisë dhe disa shteteve të tjera, dhe Galicia nuk ekziston më. Dhe jam i mendimit që të kthehemi sërish tek ajo që po flis, që tha Artan Puto në pjesën e kaluar, që për mendimin tim shtetet kombëtare janë ato që kanë krijuar kombe, dhe ky komb i është dashur shtetit kombëtar gjatë epokës moderne për të kontrolluar njerëzit, për t'i dhënë atyre një farë ideologjie, apo siç edhe Renani thotë që përmendi Eva më përpara, për t'i dhënë atë civic religion apo besimin qytetar njerëzve, që ata ta dinë, apo si thotë Andersoni, nëse si jam gabim, që ka njerëz që për kombin shkojnë edhe vriten, mbyten, bëjnë sakrificë. Imagined communities. Imagined communities. Shiko, një nga arsyet pse është mbajtur gjallë, sidomos unë e shoh shprehjen e nacionalizmit shqiptar më hapur mbas viteve 90, është fakti që u kaloi nga një sistem diktatorial në një sistem më demokratik ku liria e shprehjes ishte më e lirë. Dhe
përsa kohë që filloi dhe konflikti në ish Jugosllavi. Atëherë ishte